Si shërohet ky fenomen shpëtim, për shembull, përmendë samitin e Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian që ndodh sot në Shqipëri, vërtet një ngjarje historike, do diskutojnë shumë çështje të rëndësishme për ne dhe tani nga ana tjetër opozita ja si the, po planifikojnë që të bëjë një protest mu në bulevardin e bllokuar, pra në Tiranë, atje ku nuk lejohet që të kalohet brenda kohës kur është organizuar pra agenda e ditës së sotme. Dhe po, në media shfaqet kjo si një mundësi për dhunë në fakt, si një mundësi për eskalim të situatës dhe është e vërtet që gjithë sytë janë aty dhe shqetësimet janë aty në vend se të fokusohemi të mbarvajtja e samitit ose të përfitimi sa më i madh nga ky samit. Shive tuta, që të mos kemi dhunë, ne duhet të ishërojmë frustracione tona, duhet të ishërojmë komplekse tona si shoqëri. Frustracionet tona janë të më të ndryshmeve, do të thonë, ne si zakonisht e ndajmë veten në tonët dhe të tjerët. Kush janë të tjerët? Gjithmonë kur të tjerët janë të ndryshëm nga ne, ne automatikisht ndihemi pjesë e një grupacionit dhe si të tillë automatikisht ndihemi dhe të përkrahur. Dhe kur pastaj ballafaqohemi me të tjerët, ballafaqimi me të tjerët nuk është në suazën e të njëjtëve, sepse të njëjtët janë të barabartë, dhe të tjerët nuk janë të barabartë, dhe kjo mjafton që të shifet me ditën të futbolit ku luan të Zvicra me Serbinë, për shembull, para disa ditëve. Ju e pacet një pjeshe futboli, një loj, një sport, vetëm nga ajo që dikush mendon që ne jemi ne dhe të tjerët janë ata dhe ata janë të dhunshëm dhe janë të ndryshëm, automatikisht eskaloj në dhunë. Pra, frustracioni i të qenurit tjetri, ky është problemi dhe ky duhet të shërohet. Dhe ne në shoqërinë tonë duhet shumë të punojmë, sepse jemi në Maqedoni një shoqëri multikulturore, jemi një shoqëri e përbërë nga dy kombe që e përbëjnë tani më shtetin të Maqedonisë, dhe duhet vazhdimisht të punojmë që në shkollë, që në moshë të vogël, që të tjerët mos jenë ata, të tjerët të jenë ne, të tjerët të jenë të gjithë të përfshirë në gjithë shka, dhe mos të bëhet ndarja ndërmjet atyre dhe neve, sepse në momentin kur ndarja bëhet nga moshë të vogël, fëmiju e ndëgjon atë dhe pastaj rritet me atë dije, dhe në një moment të caktuar e shfrytëzon frustracionin për të qenë më i mirë se sa tjetri, se sa ata, dhe ajo pastaj kthehet në dhunë. Unë vetë kam jetuar në manastir për një kohë të caktuar të jetës time, ku shkaku që unë isha ata, unë isha shqiptar dhe ata ishin shumica, ishin Maqedon, jam djerë i kërcënuar shpesh herë.